Boris voglushi që donte të bëhej mbret. Fëmiria e tij kaotike dhe pazakont. Kur ishte fëmijë, kishte thënë se donte të bëhej mbret i botës. Tani ja ka dal pak a shumë. Sot Boris Johnson është zgjedhur në kryetpartisë konservatore britanike dhe ka marr postin e kryeministrit, duke zëvendësuar të vetëhequrën Theresa May. Por në të vërtet, udhëheqësi i ri i mbretërisë së bashkuar duhet të quaj Alexander Kemal, sepse ky është mbiemri i sërgjyshit turk para se familja të vendosë të adoptonte mbiemrin më angles Johnson. Edhe Boris është emri i tij i dytë. Për familjarët e tij ka qenë gjithmonë dhe vazhdon të jetë thjesht Al. Boris Johnson është pseudonim, një personazh i krijuar për të lënë pas një fëmijëri kaotike dhe të pazakontë.